Sa të marrë pak konfidenca Kozaku, se mrapa i vetë në skenë. E nis me të buti e, avash, avash. Janë Si studioj. A të studiu i herë karakteri. O Dionis, janë vërsul politikan ka ju bojnë të falë ju, mor. Çfarë është puna me ju? Avash, vlla, cili politikan, vlla? Bravo, Putëri. Cili politikan, o vlla? Po Ilir Meta, po ai tjetri, tjetri, tjetri. Ilir Meta, vllai, ka dalë në ajrim. Ha? Ta vë, Ilir Meta ka dalë. Ma hodhi Atje. vallai. Edhe kështu din me thanë ti, Markozi? Jo, me rëp shtëpisë, them që vlla jo ty më bërë Alton, ta shokun tonë. Like e share, njerëz, like e share. Jemi më Like e share. kozak. Po Dionis, po nga janë me origjinë këta, vlla? Kozaku, tje Dionisi, Dionisi. Jem nga tje, po. Shijaku. Nga Shijaku. Po. Po ky tjetri? Unë jam Hasian, vlla. Shite këtë ti me Hasin, o vlla. O, Hasian jam vëllai, me gjithë se rri afër Valiasit të shumicën e kohës, Hasian jam. Ecim për te, për te. Shumicën e kohës Hasian, pakicën e kohës Tiranas. Tiranë. A, do çuna erë tresh. Kozakun me 99% e futuni me gipse. Dionisa, E kam respekt. taku para prit. Ma merr mendja një 2 vite para Covidit. Ecim për te, për te, ecim. Ka ke taku mua Kozakun? Mua? Kozakun 90%, 90%. Futuni! Ka ke taku Futuni Kozakun? njerëz, futuni! Rëse njohën Futuni me tek gipse, ju familja. lutem. Ka pas i ftyrë tjetër ky atëherë, vlla, po e ka ndryshu. Ka bërë bre fantastika. Kozaku është shumë djalë i mirë, shumë djalë i mirë është. O Elton, Edhe Ka shok të mi, i ka disa shok të mi, dhe më thanë që kanë jetu në Londër e këneja me pak problematike, i ka shok. Kur jeta ime s'kam Janë jetë në Londër, shumë më valla, çfarë të Më kanë them? tregu për ta. Kol, për, o Elton, Po, gëzak. hajde. a Po vërtet o vlla? maksimumi se kam nejt deri në koma, rë. O Elton, a është e vërtet vlla se ti ke pas bërë operacion plastik, ke pas ndru fytyrën dikur? Jo, si e vëllai s'kam guxu. Që së fytyrë kam bë, do më thanë, ma i bukur kam qenë, po këso fytyrë kam bë sa në herët. O Dionis, a do Futuni, ne loj tek e tek futuni. ti, valla, me çka truj erë ty. A vëlla Ke jam, da mendin, a? Ha, me çka truj erë ty. Po ku ke humë, s'kam pa më live, po. Se si më, po. S'kena nerva, bur, s'kena Po nerva. hyrë në i ditë e burri shqipsha në onën, ti e një që ke shpik live të burri shqipsha, ro, po synë e ti vari kari. Hy në jerë, hy në jerë për qef. Rrallë ka herë që të ta fut në bur. Rob, s'pash, veç kur nuk e di kush ma çoi live një nga këta. E pash Dionisi, që të pranu. E di, e di. Ky ta ka qu, ky çun Kingu. Po ky çuni King valla, të kam pa me këtë meme. valla. O çuni King. Po, më thuj. Shumë King je me rob shpije me të pa. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit, respekt e gëzak. A ke lind shumë vaj apo je bërë rrugës? Bo rrugës të ecë. Çfarë legjende. e shejtan o kozak, shejtan je vëllai. O gëzak, o maj mirë. Valla, prit, prit të çun King, atë testu i herë, prit. Like e share, like e share, like e share, like e share. A, të ke gëzak. Bëj pyetje, jar si bëj pyetje, le një punë vetë po na. Ato të fut ke rrethi, sot fuze ke rrethi. Ah, po s'duti kozi të rrethi atë me Ja, ma pyetje ka ka pa pyetje. ti mar Dionisër. Po të Sa mori makina ke o ti King? rë? Po gjithë zem kursi janë 200 makina që japën me qera në shesin. 200 makina i ke ti rë, vëlla. Ja, unë bashkë me kushën tim, bashkë me kushën tim. Qa thuma da, 200 makina rë, vëlla. O shijak me alle, s'na bëne amon. A ke bë koncert në Korçë ti vëlla? Futuni, futuni! Ka bon, ku ka me ju. Bravo! E ka betin e nal Kozaku, o vlla. Jo më ka bë koncert në rëp shtëpi o ti Dionis. E di, e di. Po vlla, kishte njerëz te koncerti? Mu po më pyet. Po ty pra, jo, ka djalin këtu, Çunin King. Ja, unë Ah, ka bë koncert ky? O vlla, ky është një nga këngëtarët më të fortë në Korçë, o vlla. Oh, mashallah. Çfarë rrymë këndon ky? Ky këno rrymën e, si me thënë, rrym varikari, më fal, do me thënë rrym me kitarë. Me kitarë, po nuk quhet ashtu varikari, ajo është Jo, me kuptim të ose rock, Ose rock and roll, Nuk ja ose di emrin, nuk ja di emrin, për zotin, me të drejtë, nuk ja di emrin. Ti a je marrë me muzikë kozak? Jam marrë, bro, s'na ka dalë gjë pa plak. S'kena lanë gjë pa provu. S'kena lënë gjë pa bro. Muzikë, vari kaj. Po muzika gjëja ma letër. Jo, jo, do gjona të rëndë e keni provu ti me Dionisin, jena- po nëse mo. Po e kena provu unë e Dionisi se e meritojmë që ti provojmë ne. Kam provu dhe legeni që s'kan lidhje fare, ne na të famë. Jo, jo, Ne, do do të provoj. Kozak. Dëgjoj shokun se unë jam pak pak goxha i holl. I Po se ke budalla, ti, ti që ke shejtan budalla. Jo, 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 goxha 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 i pret jam unë, po prit një sekond. Ka gjana si i, jo se meritoj, nuk e ke meritu. Se ke meritu. Po je vetë mashtru. Me e bo. Si jam vetë mashtru. Nuk është zotësi. Ngo shokun tam, s'është zotësi mi bë disa disa gjana se O Pablo kam kënu për Zotësi qef është, e, e meriton, a di çfarë meriton ti? Me marrë një gradë shkencore. Po, po jemi bë do muhabete. S'di më vlla, unë ja fus dy viza vlla, s'di me bë shkencë. Kush ka në shkencë? Hajde like e share, like e share, muhabet Gjoni. Po, kozak. O Pablo, Shiko. nuk marrin vesh ne nga shkenca vlla, mos ja shirë muhabetit. Po, po të pyes diçka, nëse s'do ishte TikToku, qa do ishe bë vlla? Do kisha vranë dhe njonin për 20.000 euro. Për 12 Ose do kishe do kishe hap një shtëpi me bar, a? Po jo do kisha vranë dhe njonin për 15.000, për 20.000. Edhe me i la borxhet edhe me dal me Me i la borxhet. Për 20.000 e kisha qirë rëp dhe kisha marrë dhe në krarë. Vallaj, vallaj kur, më vlla, jo 20 O Denis, euro, qa po. ora është ajo, orë, ta në kisha zemër. Ma, Fatjona, shpirtin, like e share. Ku ish ka menja, më ku ish ka syni. Qa ora është se se nxjerr koti, rëp. Like e share, like e share, like e share. Më rëp shtëpia kam instinkt të të kryj. Rëp se nxjerr koti. Ja, jo e burr. Jo, rëp, një 20 e 30 i bën. Like e share. Dionis, O Dionis, sa e bën dorën të shturë. Iko Alton, bëjnë një loj me Dionisin. Iko vaj, atë gjona pastaj. Po, Atë të përcjell o Elton. a- Prit, prit. Rregull. Ka një rregull, një sekond. Po, Ka vaj. një rregull kozak. Kur më erdhe, Po. ti ke ardhë te na, e jo na te ti. Unë erdha te Dionisi, o vllaj. Të lutem, të lutem mër burrë dhe tash se nuk jam bash pa Jo më shtrej, jo kozak, jo më burr, si me e Eltonin o burr. Jo, jo, mi më falë, Alton, më falë. Ka i logjik mër burrë dhe ka i logjik. Më falë. Nuk jam Gabim aty Dionis, më rëp është gabim.